Mirë mbrëma dhe përshëndetje. Unë jam Mesut Shabani, jenë në podcastin Mesut Shabani. Miq të mi, sot është data 21, muaj është i 5, viti 2026. Dhe ishte ditë tregu a pazari si donin Tetov. Nuk e dija e dini, por deri në vitet 1956-58, ditë tregu në Tetov ka qenë e shtuna. Por me kohën e komunizmit ndryshoi ky vendim, sepse ishte tradit nga Perëndëria Osmane. Nuk ndalim në atë se pse të shtunën e jo ditëve të tjera. Dhe pse të njëjtën e vënë komunistët dhe jo ditëve të tjera. Por, qytetarët sot u ankuan për shkak të çmimeve të larta në pazarin tregun e gjelbërt, që ndodhet në kuadër të asaj që quhet pazari grave. Por mbi të gjitha, shtrohet një çështje tjetër. Qytetarët kanë arsyet e veta, shitësit kanë rrëfimet e tyre. Ne nuk ndalemi në rrëfimet e tyre, sepse të dyja palët, kur të dëgjosh, duhet nxjerrësh nga xhepi tu hapësh edhe qytetarëve, edhe shitësve. Pra, është kohë kapitalizmi, si ishte ajo peshkën mathe atë voglin e kështu me radhë. Pra, qëndroni burra, kjo është realitet, jetojmë në një shtet të Maqedonisë perëndimore, ku del kryeministri dhe ja fut muhabetit kot e kot. Pastaj dalin ta të Vlenit, edhe Vleni si parti, edhe zënës kryeministri Bekim Sali, i cili lidhje nuk ka me atë që flet, dhe thuajnë për atë se Bashkimi Evropian i paska lëshuar Maqedonisë më së shumti para se gjithë regionit. Vetëm një gjë nuk e tregojnë. Ky është kësti i tretë që po alen Bashkimi Evropian shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë këstin evropian të tretë, Shqipëria ka marrë 49 milion euro, Malizi 44.2 milion dhe Maqedonia 65.7 milion. Këtu është ajo pralla. Dhe i japin zort njerëz edhe Mickovski edhe Bekim Sali që thua ti se kush e di çfarë është bërë. Komplet para që duhet marrë Shqipëria 212.8 milion, Maqedonia 142.1 milion, ndërsa Malizi 89.3 milion. Pra, Shqipëria është lider. Dhe unë të ndalem pak, jo dini se mbaham i mençëm. Sado që ti thuash, murit me kokë nuk e bjet. Unë nuk e di ku i tregojnë pralla këto për natën e mirë, edhe Bekim Sali edhe Vlen. Nuk të ndalem Mickovski, se Mickovski ka rënën e ka tradit. Këta kanë filluar të ngjajnë VMRO-s dhe LSDM-s dikur dhe BDI-s. Pra, deklarata triumfaliste të kryeministit Christian Mickovski për fondet evropiane nuk përputhen plotësisht me atë që shkruan vetë Komisioni Evropian. Në raportin zyrtar të BE-s thuhet qartë se Maqedonia e Veriut ka përfituar 65.7 milion euro në këstin e tretë, ndërsa totali i mjeteve të liruar deri tani arrin në 142.1 milion euro. Kanë fonde të ndarë në disa faza dhe të lidhura me realizimin e reformave, jo dhuratë politike apo sukses ekskluziv i një partie apo qeverie që udhëheqet parti. Megjithatë, Mickovski mund të paraqesë këtë si dëshmi se RMV është e para në rajon, duke përzirë shifra të ndryshme dhe duke krijuar perceptim propagandistik tek opinioni publik këtu në Maqedoni. Nëse e han Maqedonasit, nëse e han Vlenit, por nuk janë shqiptarët, janë shqipfolës. Në vend të transparencës dhe gjuhës institucionale, ai përdor edhe etiketim me fyesë ndaj kundërshtarëve politikë, gjë që nuk i shkon një kryeministri që pretendon sukses evropian. Kur lexon raportin e BE-s dhe pastaj dëgjon Mickovskin, krijohet përshtypja sikur po flitet për dy dokumente të ndryshme. Raporti i Komisionit Evropian flet për këste të ndara dhe për fondet e kushtëzuara nga reformat, ndërsa kryeministri mundohet ta shesë këtë si triumf personal dhe propagandë partijake. Totali për 142.1 milion eurosh nuk është dhuratë për shkak të retorikës së qeverisë, por pjesë e një mekanizmi rajonal ku përfshin edhe shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor. Në vend të vetlavdërimit dhe ofendimeve ndaj opozitës me etiketime si Brejtës apo Llum, qytetarët meritojnë transparencë të saktë. Sa para kanë hyrë realisht, për çfarë projekte dhe çfarë reformash konkrete janë realizuar. Manipulimi me shifra mund të prodhojë titull politik, por nuk ndryshon përmbajtjen e raportit të BE-s. Pra, raporti i BE-s flet me shifra dhe kushte konkrete, ndërsa Mickovski flet me superlativa politike. Qytetarët kanë nevojë për të vërtetën, pra kanë nevojë. Propaganda mund të krijojë duar Turqi që partijake për një ditë, por dokumentet zyrtare të BE-s tregojnë qartë se fondet janë rezultat
i mekanizmeve rajonal dhe detyrime reformuese, jo merit personale e askujt. Pra askujt. Dhe çfarë ti besosh Mickovski? Maqënia e këtij listës për fondet evropiane. Maj këta, bravo. Kë e renki, por ka një shprehje e urtë dhe e bukur popullore shqipe që thotë rene sate mund t'i besosh fund edhe vetë. Rene sate mund t'i besosh fund edhe vetë. Pra, unë sot jam munduar që të bëj një ripostim që t'i kujtohet pak Bekim Sali, shqiforsit. Nga B, totali e 142.1 milion euro për MV, kësti tretë 65.7 milion euro. Shqipëria nga totali mori 218 milion euro. Dini sa dallimi? Sa dush? Ko ka dhem për dallimin. Dhe ja si lavdërohet ky shqiforsi. Flasim për pikat të cilët kanë grace periudhë deri në fund të qershorit. Informacioni i fundit është, përveçse këto deklarata kanë qenë diku para një muaji, ku realisht pritim të ketë ngjecje, presim që nga 10 pika të plotësojmë 9.5. Pra raporti Bashkimit Evropian nuk bën as pak fjalë për këtë kri që flet për pika. 9.5 teknikisht të jenë të plotësuara, me atë që mbetet kjo, nëse pyeteni gjysa çka është, mbetet që një pikë të jetë të trajtuar nga ana e Komisionit Evropian si pikë e cila vërtet ka nevojë për dinamikë më të gjatë, edhe ashtu është çështje e subvencionimit të energjisë elektrike për qytetarët, e cila de facto është në interes të qytetarëve që mos ta plotësojmë, apo pjesërisht me dinamikë të zvogëluar ta kemi plotësimin e saj. Nga 65.7 milion euro të dhëna 30.6 milion euro do të transferohen drejt për drejt në buxhetin e shtetit dhe sipas Salit fondet e mbetura do të ndahen në projektet e zhvillimit dhe investime strategjike përmes kornizës së investimeve në Ballkanin Perëndimor. Zëvendës kryeministri i parë tha se kjo nuk kupton më shumë investime në infrastrukturë, energji, digitalizim, arsim dhe kapital njerëzor. Deri tani kemi metodologji të re për financimin e arsimit fillor dhe të mesëm. Internet dhe pajisje IT në 160 shkolla fillore. Avancim të shërbimeve digjitale dhe identitet elektronik. Reforma në menaxhimin e financave publike. Që nuk është e vërtet. Ja se çfarë thot pra Bashkimi Evropian. Për pagesë dhe vlerësim pozitiv të Komisionit Evropian për hapat reformues të zbatuar në fushat e konkurrentshmërisë së biznesit dhe inovacion në Shqipëri dhe Maltezi, ndërsa në Maqedoninë e Veriut fushat e arsimit dhe digitalizimit. Këto kritjerat për rrymë për diçka tjetër është muhabet për çaj thon gratë këtu te to mazdrek. Nuk e di pse gjithë ky manipulim që tregohet si sukses. Ja do vjedhë qershori, nuk ka mbetur edhe shumë, dhe shohim se si do kaloj raporti i fundit për Maqedoninë. Atëherë, nuk do ndalemi këtu, por ka diçka mjaft interesante me Shqipërinë. Po vërtet është mjaft interesante. Vërtet është mjaft interesante, sepse Brukseli e ka konfirmuar për Shqipërinë, merr dritë jeshile nga Bashkimi Evropian. Ibar u votua sot nga Koela, çfarë pra nuk do të dëgjosh. Shqipëria është shumë afër. Edi Rama doli sot dhe tha në 26 të majit do jem në Bruksel dhe atje do i hapim dhe të fundit dhe Shqipëria definitivisht vitin 2030 në BE. Çfarë thoshin këta patriotët se patriotët thotë edhe bashkëvendasit tanë. Ja se çfarë thoshin për ato se kush është i pari për të hyrë në B. Bekim Sali. Jemi nga në atë grup, në grupin e shteteve që shtyjmë përpara, ecim përpara, Malizi është numër 1, ne me siguri do të jemi shteti i dytë dhe 4 tjerë janë mbas nesh. Duke pas parasysh gjitha problemet e mbrojtshme me të cilat ballafaqohet qeveria e Shqipërisë. Ky ishte pra Bekim Sali, zëvendës kryeministër nga radhat e Vlenit Shqipëforis. Ja, Mickovski.
Mickovski diçka më të rastoj pra. Zoni nuk i del. Okej, edhe ai thot njëjtën gjë, ndërsa ja Nikolovski çfarë thot për Shqipërinë. По едно интервју пред неколку години, не го променивте се уште мислењето, бидејќи при се убедува дека после војната во Украина има нова динамика, има друга геополитичка состојба и дека сакаат Европа да се заокружи како проект. И јас, за жал, сум во право. Велам за жал затоа што јас и кога ги давав тие предвидувања, не ги давав со цел да нешто лошо се случи, туку да предупредам на време што ќе се случи, затоа што работа на политичарите е да носат одлуки врз основа на информациите кои што ги имаат, но исто така и да ја информираат јавноста за она што е реалноста и вистината и да на тој начин се прилагодува и јавноста. И јас стојам позади секој збор што сум го кажал, за жал сум во право, велам за жал, јас би сакал и ние и нашите соседи да напредуваме, но тоа не е така. Преговарање, тоа сите поглавња. Има голема разлика помеѓу преговарање и полноправен член на Европската унија. Најдобра потврда на ова што го говорам е дека пратија едно заедничко писмо премиерот на Албанија и претседателот на Србија, во кое што се согласуваат и за било каква форма на соработка и дури и за тоа беа одбиени. Po pra, në ndërkohë, unë ankova se pse Mickovski nuk flet, thënje pas kam dalë unë zërin videos dhe ja, dëgjoj. Да ги направиме уставните избори најдобрите. И потоа да добиеме ново вето и повторно нови проблеми. Тоа сигурно ќе добиеме петка и ќе бидеме шампиони, фронтранери. Но од она кое што е таму напишано, јас сум исклучително задоволен, бидејќи нема назадување. Има стагнација во неколку области, знаеме сите, за кои тоа ние сите го зборуваме, тоа е владењето на правото, борбата против криминалот и корупцијата. И затоа нон-стоп зборувам дека се потребни промени во судскиот совет, во обвинителството и така натаму. И сега видите по завршувањето на изборите, многу посериозно ќе се занимаваме со таа тема, додека пак во сите други области има одреден мал напредок или значителен напредок, така што јас генерално можам да го оценам како добар. Инаку не можам да се сложам со констатацијата дека има некои други земји кои што се пред нас, например, ние сме многу пред Албанија. Po pra, dhe me të drejt kanë reaguar edhe bullgarët sot lidhur me protestën e studentëve për shkak të këtyre deklaratave albanofobe të kryeministit të Maqedonisë. Pra, Shkupi përzihen në botën serbe me albanofobi. Protesta e studentëve shqiptarë në RMV, mediat bullgare thonë Mickovski zgjodhi rrugën e intrigave politike. Këtë që e bën Vleni dhe Mickovski mund të kap në Shkup dikund apo në Maqedoninë Lindore. Tetov jo. Protesta e studentëve shqiptar për gjuhën shqipe në Shkup, ku përveç atyre të Maqedonisë së Veriut, pjesë u bën edhe ata nga Kosova e Shqipëria, ka marrë një vëmendje të madhe dhe jashtë RMV-s, media bullgare BGNS nuk u kursjet, duke nisur artikullin sa me titull Shkupi përzihen botën serbe me albanofobinë. Dhe më pas vazhdon duke shkruar Mickovski zgjodhi rrugën e mashtrimeve politike. Ditët e fundit, Maqedonia e Veriut ka qenë skeni një krize politike, etnike dhe diplomatike që po thellohet. Kërkesa e studentëve shqiptar të drejtësisë për të dhënë provim shtetëror të respondencës në gjuhën e tyre anëtare është bërë katalizator për ngjarje që zbulojnë çare të thella në shoqëri. Reagimit e aparatit shtetëror në Shkup nga ndalimi i të rinjve pranë kufirit serb dhe deri te një demarsh diplomatik paraqesin një pamje shqetësuese të albanofobisë në rritje të përzier me reflekset gjeopolitike nga e kaluara, shkruhet në artikull. Media bullgare vjen më pas me rolin e ambasadorëve shqiptarë me qenë Denion Midani, ku shkruan se ai u bë cak i presionit institucional dhe sulmeve të shumta online. Ministria e Punëve të Jashtme në Shkup thirrri mision diplomatik shqiptar për dhënë një demarsh verbal mbi deklaratat e Mejdanit në mbështetje të protestave studentore. Shkupi përshkroi veprimet e tij si ndërhyrje të mundshme në punën e brendshme. Faqet nacionaliste maqedonëse në mediat sociale shpërthyer me thirrje vulgare dhe thirrje që ambasadorët të shkonte në shtëpi. U shfaqen informacione zyrtare se Mejdani do të rriqe herë në presion e vëmbros dhe koleksionit Vredi, pra Vlen, të cilët janë të pakënaqur me qëndrimin aktiv të tij me të drejtat e shqiptarëve. Pra,
mediat bullgare BGN thotë ekziston një mënyrë shumë praktike për të barazuar gjuhën shqipe me gjuhën maqinase. Të sillemi tamam si bashkëqytetarët tanë maqinat që nuk studiojnë dhe nuk flasin shqip. Kemi institucionet tona ku ata do vinë me përkthyes në gjuhën e tyre dhe ne do vim të ata me përkthyes të tona. Ndoshta ata që duan vetëm shqipen e vdekur dhe që nuk duan një maqini ku flitet edhe shqip, do të kuptojnë vetëm këtë gjuhë. Dhe ndoshta vetëm në këtë mënyrë qarqet anti-shqiptare maqinase do ta kuptojnë se mirësia jonë në njohjen e të gjitha karakteristikat e tyre etnike dhe gjuhësore nuk është dobësi as në nështrim ndaj autoritetit maqinase. Ndërkohë duhet pranuar se sundimtarët maqinase i trajtojnë shqiptarët këtu me përputje sepse vasalët nga vreti bëjnë politik me pantallona ulur, ka thënë analisti Kim Mehmeti, citon BGN-s. Okej, nuk është okej, por vërtet shumë çka në këtë Maqedoni po bëhet me prapavi. Dhe po lëm me kaq për sonte këtë muhabet sepse në Shkup me forca policore sot abe ku e keni? Keni kryetarin ju të Shkupit Izet Meshitim, se nuk doli ai të ndihmoj taj vendkalimi ilegal në Bitpazar, u mbyll. Pra, me forca policore mbyll vendkalimi ilegal në Bitpazar, revoltohen qytetarët. Pra, mbyllja e vendkalimit ilegal të urrën në Bitpazar të Shkupit në vendin e ngjarjes vërren janë vërejtër forcat e shtuara policore, ndërkaq disa nga qytetarët janë shprehur të revoltuar duke kërkuar që njëti të vazhdojë të funksionojë. Dhe, kuptohet, nga grumbulli i madh ka intervenuar edhe policia. Ju e keni Izet Meshitin? Ai duhet të jetë, ku jeni ju në protesta, duhet të jetë ai. E keni kryetar. Ai kërkon 50 komuna këtë Maqedonia nga 80. Unë mirë kam thënë në një paraqitje time këtu në podcaste. Çka u duhet shkupjanëve komuna e Çajirit në Shkup? E keni Gazibaba në afër. Le të bëhet Gazibaba. Pse? Edhe ju deni më shumë, edhe Bloku Maqedonas për cilët mërzitet më shumë vlen se sa për shqiptarët do kenë pushtetin tuaj në Çajir. Pse jo? Ashtu ka qenë komunizëm? Çfarë nuk do të dëgjosh nga politik bërësit e vlenit. Dhe më tepër më çudit se si e arsytojnë këta partizanët militant partijak. Si e arsytojnë. Dhe do ngrihen në protesta mbi 1800 punonjës shëndetësor në Maqedoni për shkak të shtesave të papaguara shëndetësore. Ta u lavdëroshin se çfarë nuk ka, njësoj si të Tetov. Dhe ka folur sot me Nduthaqin vërtet dje për diçka të ndëgjoj. Dhe këto momente kur kjo ndodhi, Maqedonasit vlerësuan se erdhi momenti. Maqedonasit donin ta menaxhonin këtë ashtu siç donin vetë. Këtë se lejonte më shpreha. Se lejonte edhe udhëheqësia të hershme e Kosovës. Dhe vetëm dua të përkujtoj se sa herë Zoti Ahmeti ka ikë pe fushë betejës duke ngritur flamurin e bardhë. Dhe sa herë Zoti Ahmeti është larguar dhe se kjo s'ka gjatë 2 muaj, ka gjatë me vit. Dhe sa herë Maqedonasit, atëherë me eksponentin e tyre Ljubër Boshkovski, dëshmonin në teren një ngadnim fantastik të tyre në mënyrë ushtarake ndaj shqiptarëve. Kjo nuk ndodh. Këtë se lejoj për dëshirë. Jo Zoti Ahmeti dhe ata të cilët siç e thash sektorët e tyre. Unë vazhdoj të dalloj si tjelli me hanën e Zotit Ahmeti. Unë kam kërku vota. Ai do të jetë përgjegjësi për ata që ka ardhur në gjak dhe ka ofruar një zgjidhje përfundimtare të çështës shqiptarëve në Maqedoni. Ne jemi bashkangjit asaj kryengrejtje të vitit 2001 për të shajë. Politikisht dhe në të gjitha variantët. Dhe atëherë kur këtë e kuptuan Maqedonasit, sidomos partneri ynë në qeveritës, atëherë u hap çështja e negociatës. Dhe çështjet e negociatave kanë qenë një situatë shumë e rëndë të kthehtë, Zoti Ahmeti, shumë e vështirë. Mua, nga Zoti Xhaferi, na shtan nga ndërmjetësuesi i Shtetit të Bashkuara të Amerikës në zyrën e Bashkimit Evropian në një revolt të madhe se këtë gjë që kanë bërë ata s'ka
Ka thonë gjella, ka thonë fjalë më të keq. Shit. Do të hani ju të dy, bashkë me të gjithë, për shkak se jeni në rrezik të madh që të përfundoni si serbokratësi. Dhe si përfundon serbokratësi. Po pra, me ndu thatë që i foli për si u hapën çështja e negociatave që solli marrëveshjen e Orit, e cila sot po krijon probleme të mëdha shqiptarëve në Maqedoninë Perëndimore, për shkak se nuk u zbatua kur duhej në vitin 2004 afati përfundimtar. Zjedin Sela sot është ngritur kundër dërgimit të çdo ligji në Venecia, kështu për vlerëson të drejtat e shqiptarëve. Ndërsa Vleni merret ende me BDI-n, Partia Milenore nuk ka kredibilitet moral të flasë në emër të shqiptarëve. Unë pajtohem pjesërisht me këtë, për as Vleni nuk ka nga ajo që ndodhi prej kur ka hyrë në qeveri dhe çdo gjë që ndodh. Edhe kjo sot në kalimin ilegal është pjesë dhe përgjegjësi për Vlenin. Pra, më interesante ka qenë deklarata e Bilal Kasamit, i cili vazhdon me të veten për të mbyllur gjithë ato truqe që është duke i bërë truqet e lira, kështu që vetëm ai mendon se i han, por i han vetëm njerëzit rreth tij, sepse nga ato që lëviz tash nuk lëviz vetë, lëviz me komplet ekipën e komunës, që duket se po punon diçka. Dhe nuk punon kur gjë. Për të mbuluar gjithë ato shitje nga njerë dhe 7 euro, ai ka dalë dhe gjë se po asfalton. Njësoj modelit e Utarifit, 4 cm, 5 cm, as një vit tjetër nuk është hapur atë që sot ka plotësuar dhe është lavdëruar se ka asfaltuar 1200 metra nga Stopanska banka deri në fund të spitalit. Kjo është mjaft interesante. Kjo s'ka të bëj as pak me, sepse nuk u grupua, nuk u vetëm u krojt një pjesë asfaltit dhe diku edhe mbi asfalt u hudh. Çfarë të bësh? Atë kemi rrezik, pra atë kemi pasur rrezik. Dhe nuk mërzitet fare, nuk mërzitet fare. Por, unë e di vetëm një gjë, sepse unë e kam dhënë në prokurori Bilalin për diçka që e di ai, dhe për asaj nuk ka shpëtim. Nëse ai të tjerët të dërgonte dven stand apo gjërat e tjera për shëndetin në për Zvicër kështu me radhë, ne do ta dërgojmë prapa Grigi lave dhe nuk do të dërsohem deri në fund. E di ai për çfarë bëhet fjalë. Dhe s'ka nevojë të dërgoj njerëz të tjerë që të më bëjnë me dije. Okej, nuk është okej. Dhe ja se çfarë thot ai për Selën. Edhe mirja ka bërë Selës. Sela nuk e di pse merret me Bilalin dhe këto që janë Vlenin, thot, nëse është interesuar të bëhet pjesë e qeverisë, sigurisht që ne kemi thënë se për momentin nuk shohim nevojë për zgjerim të shumicës parlamentare, por po shohim një nevojë të tillë, do t'i konsiderojmë edhe kërkesat e Selës. Merrem me Bilalin apo që të shesë me. Zoti Sela, nëse është interesuar të jetë pjesë e qeverisë, sigurisht që ne kemi thënë për momentin nuk shohim nevojë për zgjerim të shumicës parlamentare, por po të shohim një nevojë të tillë, do t'i konsiderojmë edhe kërkesat e zotit Selës. Jo, për momentin them edhe një herë, nuk e që i kemi konsideruar ne si të tilla, ne janë ata të cilat i kemi ndëgjuar në opinion që ai ka thënë, por nuk i kemi konsideruar sepse për momentin nuk vlerësojmë që shumica parlamentare ka nevojë për zgjerim të numrit. Po pra, Sela vjen keq, shumë keq vjen. Nuk di pse merresh me ish bashkëpartiakët që ke pasur dikur në për koalicione, mirë do ishte mos merresh hiç. Ama hiç as pak mos merresh, sepse kur nuk merresh me dikë, edhe i bie sikur ai nuk ekziston. Mirë, po në politikë, Zjedin Sela ka dërguar mesazhe edhe Bilal Kasamit e zemërit. Hajde bëhu pjesë e kushteve të mia, ama nëse nuk implementon, shkojmë në opozitë të di. Ata janë tash që zgjedhin, nuk je ti që zgjedh Sela. Për nesër është parapar një protestë në orën 10 para Ministrisë së Financave, punonjësit me kontratë në vepër mbi 4 muaj, kur gjë, çao, shkrynakull, dhe këta lavdëroheshin për çdo gjë. Nëse më thotë edhe Dider në fatin e fundit për reformat që Mickovski nuk do t'i përmbush. Shpejt afër është, shumë afër është, shumë shpejt. Pra edhe një herë, për fund, nuk e ham peshkun për mish. Kinxhi. Dëgjuat ju të Vlenit, dhe Mickovski, nuk merret më askush me Mickovski, me keni parë, edhe para ma nuk e jap. Okej, nuk është okej, unë këtu e përshëndes, dëgjohemi nesër mbrëma. Pra, ishit në podcastin Mesut Shabani me Mesut Shabani.